Cilat kanë qenë raportet e tij me kundërshtarët? Tani po mendon kundërshtar politik, politik, po. Politik. Ato ma s'mirti e di krejt publiku deri tash. Ibrahim Rugova kurrë një germë, si me thonë, kritikave të ardhuna, dasha mirë se, dasha keq se, të ngushta e tjera, s'u ka përgjegj. I ka injoru shkurt shqip, por ai m'i mbajt mend. I ka mbajt mend, po kurrë nuk është hakmarrë. Edhe i ka përcjellë, nuk është që, nuk, që i ka shpërfill. Kështu. Në veti i ka mbajt dhe i ka dit, por ai nuk është marrë, domethonë. Nëse konsiderohet, pe nxojmë, rasti i profesor Rexhep Qosës, që mendohet që ka qenë një antagonist. Ose i Demaçit, po. Ku Demaçi është diçka tjetër. Demaçi është diçka tjetër. Demaçi është ustahi shumë sendeve. Dhe Demaçi edhe ty edhe mu edhe Ibrahim Rugovës ka pas drejt tak, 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 ka i shapull më në dhonë, sepse i ka pas këto këto. Tash, duhet me pranu që në popull ekziston një njeri që ka drejt gjithëherë. Dhe ajo është Adem Demaçi, për mendim tim.